E që e dyreve të blinduara, vërteton atë që kam thënë po në këtë studio, po fuese me të njëjtët pjesëmarrës këtu, kur kam thënë të blindosh selin e Partisë Demokratike nuk është strategji politike. Të përjashtosh antarët dhe detyrues të Partisë Demokratike nuk është strategji politike, nuk është as mbijetesë politike. Është një gjë që do t'i vi fundi shpejt. Unë nuk e di se në çfarë date kemi pas atë emisione, diçka para data 7 apo 8 janar ka qenë me 7 janar. Me 7 janar. Nuk janë bërë, besoj, jemi në kuadrin e 60 ditve, po themi, dhe do më thënë, koha më dha të drejtë. Pjesa më e madhe e njerëzve të arsyeshëm, 95% e drejtuesve të Partisë Demokratike, atyre që do duhet profesionin demokratët, kanë vendosur të jenë me demokratët, me askënd tjetër.